Shohim zëtën Tahirin. Zëtën Tahirin, së ndjen? Qëfar prisni sot nga të ndjenë? Zëtën Tahirin, jenim friksuar. Këtë rejtë nuk jenja si gëmen? Këtë rejtë nga mbjera, zëtën. Zëtën Tahirin, së ndjen? Së kemi durin për së nërë. Pra ka hyrë Aida brenda zotit Tahiri me zduar trokitje të 10 mbështetëse.